Gjykata e Korçës ka lënë në burg 84 vjeçarin Gaqo Dumka, i cili dyshohet se ditë më parë ka masakruar me thik 42 vjeçaren Liliana Arapi. Trupi gjykues ka dhënë të mërkurën masën e sigurisë burg pa afat për të moshuarin Dumka, i cili deri tani është dyshuar i kryesor për ekzekutimin dhe gjymtimin e gruas 42 vjeçare nga Bilishti. Në seancën gjyqësore, 84 vjeçari nuk ka pranuar autorsinë e vrasjes, ndërsa ka deklaruar se janë tre persona të tjerë ata të cilët kanë vrarë Liliana Arapin. Sipas tij, tre personat për të cilët ai thekson se nuk i njeh, e kanë vrarë 42 vjeçare në shtëpinë e tij dhe më pas e kanë detyruar atë të hedhë trupin e saj në vendin e grumbullimit të mbeturinave të qytetit të Korçës. Ai ka shtuar në rrëfimin e tij para trupit gjykues se kokën e gruas autorët e kanë marrë me vete dhe nuk dihet se ku mund ta kenë çuar. Dumka, pavarësisht se ka përshkruar momentet e ekzekutimit të Liliana Arapit, nuk ka dhënë asnjë arsye se pse mund të kenë vrarë 42 vjeçaren. Në dëshminë e tij para trupit gjykues, i moshuari ka deklaruar se e ka pranuar autorsinë që në fillim, pasi ka qenë në kërcënimin e vrasësve të Liliana Arapit. Ndërkohë, familjarët e 42 vjeçares Arapi kanë tërhequr ditën e mërkurë nga morgu i spitalit trupin e saj, ende pa kokë, për të kryer edhe ceremoninë mortore. Mungesa e kokës u konstatua që në momentin e parë kur në fushën e mbetjeve urbane u zbuluan gjymtyrët dhe trupi i gruas të mbështjella në qese plastike, por pas kërkimeve të shumta nuk është gjendur asnjë shenjë e saj. Ndërkohë, fati i kokës së prerë të 42 vjeçares mbetet ende mister, pasi sipas 84 vjeçarit, tre persona të cilët e vranë Liliana Arapin e kanë marrë me vete kokën e saj. Pak ditë më parë, edhe fëmijët e 84 vjeçarit kanë deklaruar se i moshuari nuk mund ta ketë kryer krimin, jo vetëm për shkak të moshës së tij, por sipas tyre ai rezulton si një person mjaft i qetë dhe i komunikueshëm, ndërsa mbrëmjen kur dyshohet të jetë kryer krimi, ata nuk kanë dëgjuar asnjë zhurmë.